Unë edhe më herët kam deklaru, edhe para se të aprovohet ligji për amnesti, ku qartu deklarova se jam kundër këti ligji për amnesti, duke thënë se këj ligj për amnesti nuk do të mjaftone, edhe se këj proces do të vazhdone edhe më tej. Edhe si duket tash pazarit politike, rreth afrueshmërisë deputetëve të caktuar apo amnestisë deputetëve të caktuar ose personave të cilët janë me ndikim fuqishë politik ose kanë pas ndikim fuqishë politik, vazhdon domethënë edhe përmes këtij kodi penal, rreth neneve të caktuar të cilët prekin aspekte të ndryshme, rreth definicioneve të caktuar, rreth aspekteve të pronës, rreth aspekteve të gjuhës së urreqjes. Mirpo, duhet me prit deri te një verzion përfundimtar të zgjidhjeve të cilat do të ofrohen kuvent.